Shpresoj një ditë që opozita të kthehet nduar të djemve dhe vajzave të reja, familjeve cilat kanë kontribuar realisht për të ardhur kjo Parti Demokratike, të kthehet në binarët Partia Demokratike për çfarë është krijuar dhe jo t'i shërbej familjes Berisha, Basha apo Hysenit, Fistekut, nuk po i marr emrat. Të bëj thirrje ty dhe gjithë shqiptarve që mos t'i shkojnë nga pas plaku të marrë, sepse plaku i marrë ditë bëj vetëm zullume, luftë, tymë, vrasje dhe gjithçka që ka prodhuar 32 vite ku ka qeverisur vendin pjesën më të madhe.